Këto janë pamjet në disa zonat të qytetit të shkodrës gjatë së sëdjeles. Djegja e mbetjeve urbane ka marë përmasa shqetësues e ditet e fundit në qytetin e shkodrës. Pas djegje së mbetjeve në zonën e bajpasit, situata paracitet mja fërqetsuese për gjatë unazës lindore. Koshat që janë vendosur për depozitimin e mbeturinave, digjen në mënyrë të përsëritur në shumë zona. Kjo nuk ndoll vetëm gjatë natës, por edhe në mes të ditës. Për këtë situatë të kryuar dhe dëmin mjedisor që për i shkaktohet qytetit, specialistët kanë dhe alarmin se 2.000 qliruar ka efekte negative në shëndetin e qytetarve. Institucionet për gjegjës e nga anë atjetër, akoma nuk kanë marrë masat e duhura për menagjimin e situatës. Përfatsues të bashkis Shkodër kanë deklaruar së fundmi se gjendja është alarmante, por duke larguar për gjegjësin e tyre mbi situatën e kryuar. Edhe përfatësuesit e inspektoriatit shtetëror të mjedisit në Shkodër nuk kanë marrë masa konkrete që të gjenë për gjegjësit ose institucionin që duhet të gjobitet për rastet të tila. Ndërhyrjet kanë gellur vetëm në kuadrin e deklaratave mediatike, por pandër marras një masë shtrënguese. Në lidhje me këtë situatë, qytetarët gjithashtu luaj një rol të rëndësishëm, pasi sensibilizimi për shmangje në këti fenomeni duhet të njështë që nga se cili banorit qytetit.